Përshëndetje të gjithëve, ky është edicioni Lajmeve dhe këto janë titujt kryesor të tij. Refuzohet kërkesa e familjarëve të Kacifas që ekspertiza e trupit të tij të kryhet nga mjekët grek. Prokuroria e Gjirokastrës bën të ditur se kërkesa nuk është në kompetencën e saj, pasi çështja është në ndjekje nga krime të rënda. Telefoni i viktimës që mund të zbulojë detajet e rëndësishme nuk është gjetur ende. 2 persona të maskuar sulmuan me molotov një zyrë turistike shqiptare në qendër të Athinës. Mediat greke ngren dyshime se ngjarja lidhet me vdekjen e 35 vjeçarit Konstandinos Kacifas në Bularat. Lulzim Basha paralajmëron se do të dalin në dritë skandalitetet të reja të kësaj qeverie. Basha tha se Partia Demokratike do të vjojë të bojkotojë seancat plenare pasi sipas tij janë të paktën 15 mandate të socialistëve që nuk legjitimohen me votë. Një foshnjë pa jetë është gjetur sot në një kazan beturinash në Lushnjë. Policia identifikoi nënën e foshnjës, një 32 vjeçare nënë e 2 fëmijëve të tjerë, e cila jeton në kushte të vështira ekonomike. Italia është përfshirë nga moti i keq, ku si pasojë e erave të forta e shirave të rrëmbyeshëm kanë humbur jetën 9 persona. Shkollat janë mbyllur në shumë qytete, ndërsa fluturimet nga aeroporti i Gjenovës janë pezulluar. Pentagoni dërgon 5200 trupa të armatosur në kufirin me Meksikën për të mbajtur nën kontroll situatën pas mbërritjes së karvanit të emigrantëve. Presidenti Trump tha se do të vendosen tenda për emigrantët që do të jenë në pritje të përgjigjes për azil. Skënderbeu rikthehet me prepotencë në poshtë Partizanin në kryeqytet, duke marrë kreun e klasifikimit pavarësisht rezultatit. Askush nga protagonistët nuk flet për titullin pasi kampionati është ende i gjatë. Refuzohet kërkesa e familjarëve të Konstantin Kacifas që ekspertiza në trupin e tij të kryhet nga mjekët grek. Prokuroria e Gjirokastrës bën të ditur se kërkesa nuk është në kompetencën e saj, pasi çështja është në ndjekje nga krimet e rënda. Telefoni i viktimës që mund të zbulojë detajet e rëndësishme nuk është gjetur ende. Kanë kaluar vetëm 2 ditë nga vrasja e minoritarit grek në Bularat të Gjirokastrës, por telefoni i Konstandinos Kacifas, i cili mbeti i vrarë gjatë një shkëmbimi zjarri me forcat Renea, nuk është gjetur ende. Burime për News24 bëjnë me dije se telefoni i viktimës mund të jap detaje dhe informacione të rëndësishme për të hedhur dritë mbi ngjarjen. Po ashtu mësohet se kërkesa e familjes së 35 vjeçarit që autopsia të bëhej nga një mjek ligjor grek nuk është pranuar nga prokuroria e Gjirokastrës për shkak kompetencash, pasi çështja është në ndjekje nga prokuroria e krimeve të rënda në Tiranë. Një ditë më parë, familjarët e Kacifas kërkuan një mjek ligjor nga Greqia për të kryer autopsinë e djalit të tyre. Familjarët dyshojnë se 35 vjeçari u qellua nga afër, duke mos u pajtuar me versionin e dhënë nga pala shqiptare. Nëna e Konstandinos vijon të jetë në gjendje të rënduar psikologjike pas vrasjes së djalit. Ndërkohë babai i 35 vjeçarit ka folur për herë të parë në media greke, duke rrëfyer se i biri donte të shpërndante në fshat frymën e tij patriotike, të frymzuar nga ushtarët grek. Konstandinos ήταν εμπνευσμένος από τους στρατιώτες, Έλληνες στρατιώτες. Ai u frymzua nga ushtarët grek që ranë këtu në Epir. U frymzua aq thellë, saqë nuk ishte ndarë nga flamuri grek. Që kur erdhi ai, e ngriti flamurin grek në kodrën që ranë grekët. Kacifas qelloi ndaj policisë së shtetit ditën e diel dhe pas shumë orësh përplasish me armë, aksioni në fund përfundoi fatal për minoritarin, i cili u qellua nga forcat Renea, pavarësisht thirrjeve të përsëritura për t'u dorëzuar. News24 siguroi pamjet kur minoritari grek qellon ndaj policisë. Në pamjet e filmuara në mënyrë amatore, shihet 35 vjeçari i veshur me uniformë ushtarake dhe me një automatik në dorë, teksa qellon në drejtim të automjetit të policisë, që ndodhet në qendër të fshatit Bularat, ndërsa në rrugë ka kalimtar mes tyre dhe fëmijë. Kjo ngjarje ka shkaktuar reagime dhe kundërreagime nga të dyja shtetet, ndërsa gjua e përdorur për ngjarjen ka qenë e polarizuar si nga Tirana ashtu edhe nga Athina zyrtare. Sulm me molotov në një zyrë turistike shqiptare në qendër të Athinës. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit, ndërsa mediat greke ngrenë dyshime se sulmi mund të lidhet me vdekjen e 35 vjeçarit Konstandinos Kacifas. Sipas informacioneve të para, autorët e hodhën molotovin në fasadën e dyqanit duke shkaktuar dëme të shumta materiale. Kompania shqiptare operon në fushën e linjave ndërkombëtare të autobusëve.
Kryedemokrati Lulzim Basha mblodhi rreth mesditës grupin parlamentar për të diskutuar mbi aksionin opozitar në ditët në vijim. Në mbledhjen me dyert të mbyllura, Basha ju ka kërkuar deputetëve të bëhen gati, pasi sipas tij dita e përballjes me qeverinë do të jetë e shpejtë. Ai ka paralajmëruar zbulimin e skandaleve të tjera të qeverisë në ditët në vijim. Vendi është në kolaps total. Partia Demokratike do të vazhdojë betejën për dekriminalizimin e zgjedhjeve. Ne do përgatitemi intensivisht për zgjedhje dhe do i fitojmë ato. Minimumi 15 mandate nga Partia Socialiste janë të palegjitimuara, prandaj qëndrimi ynë me parlamentin do të mbetet i njëjtë, është të shprehur Basha. Komisioni i ligjeve miratoi 2 kandidaturat e Partisë Socialiste për antar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ndërkohë që opozita nuk ka depozituar ende asnjë propozim. Megjithëse dhanë votën në mbështetje të propozimeve, socialistët Bashkim Fino dhe Alket Hyseni shkëmbyen replika me kandidatin Bledar Skënderi. Debati u përqendrua mbi regjistrimin përtej afatit ligjor të Partisë Demokratike në zgjedhjet e 2017-s dhe hetimit për financimin e partive në zgjedhje. Edhe pse afati përfundimtar për të dorëzuar 2 kandidaturat për antar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është data 11 nëntor dhe kur mbeten 8 muaj nga zgjedhjet lokale, opozita nuk ka depozituar në kuvend asnjë propozim. Në këto momente Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përbëhet nga 3 antar, Denar Biba dhe Edlira Jorgaqi të Partisë Socialiste dhe kryetari Klement Zgori i opozitës. Ndërkohë që në mbledhjen e Komisionit Parlamentar të Ligjeve u miratuan 2 kandidaturat e socialistëve, Bledar Skënderi dhe Rezarta Bitri. Nuk di nëse partitë e tjera, grupet e tjera parlamentare duket kanë vendosur ndoshta të mos e ushtrojnë të drejtën e ofruar nga nini 14 kod zgjedhor, por sigurisht kjo është një çështje e cila u përket tërësisht grupeve tjera parlamentare. Por mbledhja e kësaj të martej në Komisionin e Ligjeve nuk kaloi pa replika mes antarëve socialistë të komisionit dhe kandidatit të përposuar nga vetë PS, Bledar Skënderi. Ishte Bashkim Fino që pyeti Skënderin, që deri para pak kohësh ka qenë pjesë e KQZ-s, se përse u vendos regjistrimi i opozitës në zgjedhjet e 2017-s, kur afati ligjor kishte kaluar. Si ka mundësi që regjistruat subjektin politik PD jashtë afatit për zgjedhjet e vitit 2017? Do me bët një shkelje ligjore, ndërkohë që kërkoni një mandat të plot. Në bazë të kodit zgjedhor, çdo kandidat për deputet ka pasur të drejtën e ankimit kundër vendimit të KQZ-s. Kundër vendimit ton nuk është bërë asnjë ankim as nga subjektet zgjedhore, as nga kandidat për deputet, kështu që unë mendoj që procedura ka qenë e saktë. E dyta, dhe ç'është më e rëndësishme, ne kemi si mision garantimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme në Republikën e Shqipërisë. Dhe ky qëllim prevalon mbi çdo rregull apo normë të vogël të shkruar. Të njëjtin interes pati dhe socialisti tjetër Alket Hyseni, i cili kërkoi të dinte më shumë se përse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka hetuar mbi financimin e partive në fushat, edhe pse ka pasur një rezolut të kuvendit për hetim nga ana e KQZ-s. Ku e ndani këtë momentin, këtë vijin e holl mes drejtës morale për të shkelur në një normë në një rast caktuar apo për ta haruar në një normë, sado rregull i vogël apo normë e vogël, dhe në rastet tjera nuk ndërhyni edhe kur keni një rezolut për të bërë hetim thelluar. E them këtë sepse kemi pasur situata dhe fakte të njohura botërisht që subjektet caktuara politike kanë mashtruar me financimet politike. Është kompetencë e prokurorisë në Republikën e Shqipërisë që të kryejë hetimin kur ka shkelje. Ne kemi bërë evident fakte dhe në seanca publike edhe me shkresa zyrtare, kështu që ne jemi në rregull, kemi bërë detyrën tonë si institucion. Para komisionerëve të ligjeve, kandidati Rezarta Bitri pranoi se depolitizimi i administratës zgjedhore është pozitiv, por se kërkon kohë. Pas votimit në seancën plenare, KQZ do të ketë numrin e nevojshëm prej 5 antarësh për të vijuar punën në përgatitjen e zgjedhjeve të ardhshme, edhe nëse opozita nuk i plotson vendet që i takojnë asaj me ligj. Pas votimit në Komisionin e Ligjeve të 2 kandidaturave të Partisë Socialiste për antar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ka reaguar kryetari demokrat Lulzim Basha. Në bashkëbisedimi me gazetarët, Basha akuzoi mazhorancën socialiste se po uzurpon Komisionin e Zgjedhjeve, ndërkohë që tha se Partia Demokratike nuk do të bëhet pjesë e kësaj historie. Ai ka vijuar akuzat në adresë të Partisë Socialiste dhe lidershipit të saj për lidhjet me krimin. Aprovimi 2 kandidaturave nga Partia Socialiste përbën një shkelje të ligjit. Partia Socialiste nuk ka drejt në kuadrin aktual ligjor të propozojë 2 kandidatura, por ka uzurpuar një kandidaturë të opozitës, që është një shenjë
e asaj që kemi thënë, degradimi total të pushtetit. Pra është kapje e paligjshme e KQZ-s dhe natyrisht që opozita nuk mund e nuk do të bëhet pjesë e kësaj. Nuk mund e nuk do të bëhet pjesë e kësaj. Vetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, me rëndësinë që ka për procesin zgjedhor, është vetëm një pjesë e problematikës që ka shkaktuar një qeverisje e dalë nga krimi, me mandate të falura nga krimi. Sot nuk kemi gjykatë kushtetuese, efektivisht nuk kemi gjykatë lartë, kemi një prokurore të përgjithshme, një prokurore të krimeve të rënda që janë kamikaz politik dhe shërbëtor të interesave kriminale dhe qeveritare, kemi një prokurori të tërë dhe sistemin gjyqësor nën terror për të shkatruar, mbyllur, prishur hetimet për eksponentët politik të Partisë Socialiste, apo më themi të organizatës kriminale të rilindjes që ka uzurpuar Partinë Socialiste, dhe radha e punëve për të zgjidhur këto probleme kalon detyrimisht nga ajo që po shkrova më sipër. Beteja kryesore është beteja për ndarjen e politikës nga krimi dhe për vënien e të inkriminuarve para drejtësisë. Nga Samir Tahiri e Tauran Balla, Tevan Gjushdako, Fatmir Xhafa, Damian Gjiknuri me shok. Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Prokurori që drejtoi grupin e hetimeve për çështjen Gërdeci, Sokol Stojani, doli këtë të martë në një seancë dëgjimore përpara komisionit të pavarur të kualifikimit. Nga hetimi i thelluar administrativ i kryer nga KPK, prokurori i karrierës rezultoi pa probleme në të treja shtyllat e vettingut. Sokol Stojani, prokurori që drejtoi grupin e hetimit për çështjen Gërdeci, ku asokohej i pandehur rumore dhe ish ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu, doli këtë të martë në seancë dëgjimore publike përpara institucioneve të vettingut. Nga hetimi i thelluar administrativ i kryer nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, prokurori i karrierës rezultoi pa probleme në të treja shtyllat e kontrollit. Relatoria e çështjes Tase LDKPI konfirmonte se subjekti i rivlerësimit ka bërë deklarim të saktë në përputhje me ligjin, ka burime financiare për të justifikuar pasurinë dhe nuk gjendet në situatën e konfliktit të interesit. Si pasuri të Stojanit u listua një apartament i blerë në vitin 2002 me kredi, si dhe një automjet me vlerë 4.000 euro. Në sitën e kontrollit të trefisht kanë kaluar edhe familjarët e prokurorit, të cilët gjithashtu e kanë justifikuar pasurinë me burime të ligjshme. Drejtoria e sigurimit të informacionit të klasifikuar konfirmonte përshtatshmërinë e Stojanit në detyrë, për shkak se nuk ishin gjetur lidhje të tij me eksponent të krimit të organizuar. Në shtyllën e aftësive profesionale, prokurori kishte marrë vlerësime pozitive, ndërsa në emër të tij ishin paraqitur 7 ankesa, njëra prej të cilave nga ish ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu. Asnjëra prej ankesave nuk ishte gjetur bazë ligjore. Pasi u njoh me gjetjet e komisionit, prokurori Stojani kërkoi konfirmimin në detyrë. Vendimi për të pritet të shpallet të mërkurën e 31 tetorit. Një foshnjë pa jetë është gjetur e braktisur në një kosh mbeturinash në Lushnjë. Foshnja rreth 7 muajshe e porsalindur është gjetur nga disa fëmijë ndacak që kontrollonin për kanaçe, ndërkohë policia po punon për zbardhjen e ngjarjes. Një foshnjë e pa jetë është gjetur e braktisur mëngjesin e kësaj të martë në një kosh mbeturinash në Lushnjë. Foshnja rreth 7 muajshe e sapo lindur është gjetur nga disa fëmijë ndacak, të cilët kontrollonin në koshat e mbeturinave për kanaçe. Foshnja e seksit femër dyshohet se është braktisur nga ëma 32 vjeçare, e cila e kishte lindur vetëm 2 ditë më parë. Menjëherë është njoftuar policia dhe në vendngjarje ka mbërritur edhe ambulanca, me të cilën është bërë edhe heqja e trupit të foshnjës nga koshi dhe është dërguar në morg për ekzaminimin e mëtejshëm. Policia e Lushnjës ka shoqëruar në komisariat nënën 32 vjeçare Almanexha. Gjendja tepër e vështirë ekonomike dyshohet se ka çuar 32 vjeçaren të braktisë fëmijën e porsalindur. Almanexha po merret në pyetje në policinë e Lushnjës për sqarimin e plotë të ngjarjes. 2 turistë të huaj janë shpëtuar nga policia pasi ishin bllokuar në bjeshkët e Kaprës në zonën e Thethit. Pas 8 orësh kërkime nga banorët e zonës dhe policia, turistët u gjetën shëndoshë mirë në majën e Jezercës. Shpëtohen 2 turistë të huaj në Theth, të cilët kishin mbetur të bllokuar në bjeshkët e Kaprës. Në orët e pasdites së të hënës, policia ka marrë njoftimi se në afërsi të bjeshkëve të Kaprës, 2 turistë me inicialet SC 27 vjeç nga Hollanda dhe CS 33 vjeç nga Irlanda e Veriut kanë ngatruar rrugën për të dalë në qafën e Valbonës dhe kanë dalë në vendin e quajtur Qafa e Pejës.
Pas tetor kërkimesh nga policia dhe banorët e zonës, u bë e mundur gjetja e 2 turistëve në vendin e quajtur Maja i Ezercës, në një zonë të thepisur malore dhe me rrezik për jetën e tyre. Policia ka bërë transportimin e turistëve për në theth, të cilët janë në gjendje të mirë shëndetësore. Për vitin që vjen, qeveria ka planifikuar ta japë me koncesion autostradën Tiranë-Durrës me një vlerë që arrin rreth 385 milion euro. Është parashikuar që në këtë vlerë të përfshihet ndërtimi, operimi dhe mirëmbajtja e saj. Por ky nuk do të jetë koncensioni vetëm, pasi në projekt buxhet të vitit 2019 qeveria ka parashikuar dhe 2 aeroporte, si dhe disa akse kombëtare, shkolla dhe spitale. Vitin e ardhshëm, qeveria ka parashikuar të jap me koncesion 5 akse kombëtare mes të cilave dhe autostradën Tiranë-Durrës. Në projekt buxheti në vitit 2019 vihet re se projekti për këtë segment rrugor ka vlerën e 385 milion eurove dhe do të përfshijë ndërtimin dhe mirëmbajtjen e autostradës. Tiranë-Durrës prej 30 kilometrash e gjatë, që për nga parametrat nuk mund të quhet autostradë, sipas qeverisë kërkon financime serioze për rehabilitimin e plot të saj dhe mirëmbajtjen. Ministri i Infrastrukturës Damian Gjiknuri shpeshherë ka bërë publike faktin se nevoja për investime në këtë aks është shumë më e madhe se sa mundëson buxheti i shtetit, ndaj dhe projekt buxhetin e ri është parashikuar dhënia me koncesion e saj. Rruga Tiranë-Durrës shpesh ka qenë problematike, kryesisht në dimër. Vetëm në 2 vitet e fundit, segmenti Tiranë-Kashar është përmbytur disa herë duke sjellë dëme serioze për bizneset, ndërkohë që ndërhyrjet për riparimin dhe mirëmbajtjen e kësaj autostrade nga ana e autoritetit rrugor shqiptar kanë qenë të pakta. E fundit ishte ajo qershorit të këtij viti, ku u bën disa arnime me asfalt të pjesëve të dëmtuara të rrugës. Duke qenë se aksi Tiranë-Durrës lidh kryeqytetin me jugun e vendit, rritja e vazhdueshme e trafikut sjell nevojën jo vetëm për mirëmbajtjen e saj, por edhe zgjerimin me më shumë korsi. Ndërkohë, ky nuk do të jetë koncencioni vetëm, i parashikuar për rrugët kombëtare në projekt buxhetin e vitit 2019. Pritet që t'i jepen privatit për ndërtim, operim dhe mirëmbajtje, edhe 4 akset e tjera rrugore nacionale, Milot-Ballrem, Orikum-Himar, Tiranë-Thuman-Vor dhe projekti për autostradën Kashar-Rogozhin. Qeveria shqiptare ka planifikuar të nënshkruajë edhe 2 kontrata të reja koncesionare aeroportuale. Kontrata e koncesionit për aeroportin e Vlorës parashikohet me 110 milion euro dhe aeroporti i Kukësit me një vlerë rreth 5 milion euro. Po kështu vitin e ardhshëm është parashikuar të nënshkruhen me PPP edhe ndërtimi i shkollave të reja në Tiranë dhe Spitali Rajonal i Fierit. Të gjitha këto koncesione kapin në total vlerën e 2 miliardë eurove. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, nderuar shikues. Ju falenderoj për vëmendjen dhe ju ftoj të klikoni në balkanweb.com, aty njeni me këto dhe shumë informacione të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Mund të shfletoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare dhe të ndiqni të gjithë programacionin e televizionit ton. Mjafton të klikoni mbi live streaming që gjeni në balkanweb.com. Ndajemi së bashku, më u takofshim.